Lidet fest me një 23 shkurt zbritje pa fund në Viva Fresh Store. Limon kilogrami 95 cent, vez 30 copë 1,95, kaçik dramstik 10 kilogram 10,89, mishibar 2 kilogram 4,69, orez Ducato di Mantova 99 cent, sup zogu 22 cent, në skove 3 në 1, 11 cent, milka me gjusëm lajthi 55 cent, biskota të thata 99 cent, chips patos 75 cent, Red Bull 95 cent, domestos 99 cent, persil 6 kilogram 5,99. Viva Fresh Store.